fshati Abrie për me i dhashlirimit të vendit 14 dëshmor. Në këtë luft, forcat kriminele serbe ekzekutuan 68 shqiptar moshash dhe gjinish të ndryshme dhe u plagosën afërsisht 81 banor. Më 26 tator të vitit 1998, forcat kriminale serbe kryen një masakër, një gjenocid ndaj familjes Deliu të fshatit Abrie për me në Drenas. Brenda një dite, nga ushtria dhe paramilitarët serb, u vran dhe u masakruan 22 antar, fëmi, gra, pleq, që ishin strehuar në malin afër shtëpisë të tyre. Do të lexoj emrat e të masakruarve të familjes Deliu. Nga familia e Sali Mer Deliut janë vrarë 10 antar. Adem Sali Deliu, 33 vjeç. Hamide Deliu Elshani, 60 vjeçare. Hava Elshani Deliu, 63 vjeçare. Lumnie Deliu Seferi, 31 vjeçare. Luljeta Deliu Hajziraj, 29 vjeçare. Mihane Gashani Deliu, 27 vjeçare. Jeton Deliu, 10 vjeçar. Menduhie Deliu, 4 vjeçare. Valmir Deliu, 2 vjeçar. Dhe Diturie Deliu, 6 javshe, që vdiq më vonë, disa ditë që do ta flasim pak më vonë. Ndërkaq nga familia Idris Hysen Deliut janë ekzekutuar 4 antar: Habib Deliu 53 vjeç, Hysen Deliu 51 vjeç, Mihane Deliu 16 vjeç, Antigon Deliu 14 vjeç. Nga familia Fazli Ram Deliu 5 antar: Fazli Deliu 90 vjeçar, Hajriz Deliu 34 vjeçar, Zahide Deliu 28 vjeçare, Donjeta Deliu, 7 vjeçare, Gentiana Deliu, 6 vjeçare. Nga familia Zeqir Janus Deliut, një antar, Zeqir Deliu, 24 vjeç. Nga familia Ali Deli Deliut, një antar, Ali Deliu, 69 vjeç. Nga familia Pajazit Rustem Deliut, një antar, Pajazit Deliu, 69 vjeç. Dhe nga familia e Sherif Rustem Deliut, një antar, pra Sherif Deliu, 66 vjeç. Lavdiu qoft. Në studio kemi zotri Unimer Deliu. Vaca i merë falemderit që erdhët për të realizuar këtë bashkëbisedim lidhur me tragedin që pësoj familia juaj atë ditë të kopshme. Është vështirë t'ju kthejmë kujtes, të flasim për tragedin familjare që ju kushtuan forca shtetërore serbe, por me gjitha të kjo tragedi duhet jetë e dokumentuar, e faktuar në mënyrë që ta shohin brezat e ardhshëm. Mirë se u gjetën fillimisht. Unë si gjithëherë ju më shpreh i gatshëm me dhënë kontributin tim aq sa mundem në këto çështje, në shtjellimin dhe shpjegimin e këtyre historive, kryesisht për historinë e familjes Deliu, e cila me 26 shtator të vitit 1998 u ekzekutua pranë votrës familjare njërat ma mizore. Ju e ishit ushtar i ushtrisë Qlirimtarët Kosovës në kohën kur ndodhi ky gjenocid. Ku e morët vesh lajmin, kush ju dha lajmin, si e pritët? Unë e ushtar i ushtrisë Qlirimtarët Kosovës isha nga një qershori i vitit 98, ku kisha ordën nga mërgimi, kryesisht nga Slovenia, dhe ofenzivat e shtatorit cilat fillun me 22 shtator ditën kur është vra dhe femezja Vladilovci, neve në gjetën fshatin tonë edhe fshatart për rreth pothuajse të gjithë në flak të luftës. Dhe ditën kritike me 26 shtator që ishte ditë shtune, unë me një grup shokësh të ushtrisë Qlirimtare të Kosovës ishëm në lagjën Strumcaku, në fshatin Obrinj, po në periferit fshatit, dikon rreth 2.5 km larg nga vendin gjarës ku ka ndodhur masakra. Lajmin nuk e kumor nga askush, me të kalu dita dhe dita ashtu ka qenë një dit me shinj, me mjegull, dhe nuk ka pasën luftime se dit tjera nga vërës të OÇK-së. Arsëtimi kishte qenë se kishë morë një rëdhes nga shtabi i zonës që ushtarë të shpëndarë në grupe në skuadra dhe për hirë të popullatës civile cila gjindë i mrena saj zone të kalujnë
në vesh gem dhe të ikin momente në konfrontuse. Kështu që unë isha më disa ashtarë në lojën Strimcaku dhe po se arrin mramja, une me Afrim Hysenajn, në shok i fshatit dhe bashkë luftetar, mësym lojën, fillimisht lojën Hysenajn, dhe ma lojën Afrimit, e me pasaj lojën time, po në rrugën që donë fshatin për mes, i cilë e lidhë me Likovsin, ne ka së më forësat serbe dhe jemi dytëru më këthyje, kështu që edhe dilën të në ditën kemi qëndëru në lagjën në Strumcaku dhe dëmëhanë mramje të dilën me 27, mes 27 dhe 28 shtatorit, unë arri me Afrimin edhe në kushëri tjetër, bashkin dhe livën të cilën e kemi taku gjatë rrugës, arri me hynë në lagjë. Dhe përsa hymë në lagjë, pikrisht të trullë e jemë pranë dyrëve të oburit, e gjojnë kufumën e vlavë të ademit, i cili ishte ndon nga familia dhe në tentim për të fiku në zjarën që ishin kallë shtëpit, dhe ma ishte ra në pritën e serbe dhe kështë ekzekutu para derës shpisë. Me pastaj këna marë rukëtimin me bashkimin, këna shku të shpia Mizës Fazli, i cili ka qenë 9 vjeqarë, edhe pse në dokumentacion në është si 9 vjeqarë, por në realitet ka qenë 94 vjeqarë, ka qenë i paralizun dhe u metën në shtëpi, ne kemi shku me këqyrë, dhe përsa kemi shku ato, kemi pose me Gjafazdis dhe Djegur, i gjithë me gjithë shtëpin. Ku nga trupi tina, kishin metën vetëm kuskat nga gjojtë e lartë. Kemi po atë kufum dhe kemi vazhdu rukëtimin drejt tendës ku ishin të strehura familje tona dhe gjatë rukëtimit në tikon rrëth 70 metra larkësi, shpatëm shpatës është konfiguracioni i tilë, është një lushtoj atu, e kemi po një kufum, njerit më të shtrinë, për cilin nuk e na mujtë me ditë se kush është dhe këna vendusë më shkut e familja, më shkut e kufuma. Para se me hytë tenda ku ka qenë e vendusën, në tikon rrëth 50 metra kemi hasën në kufumën e 4, që ka qenë Mizale, sili ka qenë mbushën 69 vjeqare, ka qenë një prejnë me thikë në fëtë, forësa sërbë ishin kujdes që thikën më stamarën, po këshin lanë në gjukësin e ti, edhe atë kufumë e këmë këshyrë, gjatë gjithë kësaj kuëm ka qëshru bashkimi, dhe përsa këmë këthy prapë në gjendin e ma pashme, se kufumë e Mizale ka pasë dhe një ramje nga ty të armës paskuke. Edhe këmë vazhdu rrugëtimin drejt tendës, në tendë këmë gjetë në dy kufuma tjera, ka qenë basi 50 gjatë në 9 vjeqarë, dhe motra hovë, motra babës, ka qenë holla ime, gjatë të 3 vjeqare, cila ka qenë martunë në fshatën Globar, po për hirë televizis familjes time, mi ju ndimur fmi, ju ka bashkan gjitë familjes dhe nga fusha mullës orën me ta. Kanë qenë këto dy kufuma ato, të dyjet kanë qenë të ekzekutunën nga fërsia, më të rahoa ka posën komendiat këput në nëngjun, bësë 50 ka posën trame në kuk, ku si pasuje këtu një trame, ku ju kështë dhe lamit kuka, këshin medin në dytë ato. A këshit pështirë me identifiku? Identifikimin nuk ka qenë i pështirë, arsye se ka qenë, dhe më kanë qenë kufumat e fresta në ne, kushtet atmosferike, pasi që bënd të shinë non-stop, karoshin edhe të shtonën, edhe dilën, edhe tonën, dhe më thonë ato këshin bo që më smorritën temperaturat shumë, dhe në në tre që ish e letë, se ishin krejt dy ditë që shantonë nga ta. Dhe pas ato këmë vazhdu rukëtimin drejt lukështajës, atëse ka qenë një prutske ujtë, ku ka qenë tenda, dhe dhe më ha familjarë të këshin lëshu tendin, tendin për me ikë, dhe dikon një 15 metra lakë tendes, e këmë taku djalin të më 10 vjeqarë jetunin, i cili ka qenë i qelun dhe ka posën në uftën e mojtë shkatërun e kretë, me gjysën e dhamve, dhe ka qenë i shtrinë në nënkrohën e djathë, dhe ashtu kështë e gjithë dikja, e këmë këshirë djalin, përse këmë afru ofërë ka posën dërën e mojtë shtrinë edhe vizlek e ura një urë dikitrën që ka pasë në gjyrë zezë dhe në urë
tregon të digitrunin 5-49 minutat me nxesit ka qenë. Edhe në ato momentu mu ka kujtu dhe ku morë atur si kujtim pe tina, e ku më shtin gjep dhe ku më vazhdu rrugën, ku 2-3 metra ma largë, ka qenë nona ime, e cila ka qenë e goditën në fëtë, ofërsoj ka qenë Valmiri, 2 vjeçar djali i vllaut, cili ka qenë me beror në fëtë dhe ka qenë, si shtuim nga pe i thoshme të granato dhe ka qenë te për i lamitën, kështu ka pas plak të shumëta, timta po të shumëta. Ofër Valmirit ka qenë në kunota ime, Lulieta, cila ka qenë 7 zonë, në muajin e 9, dhe një 2 metra për të Lulietës ka qenë Mihonja, kunota tjetër ime, nona e Valmirit, e cila edhe ka kapsu plak të ronda nga një eksplodimi i bumës dores, apo granota dores si stojnë, dërsa nonë në kundrët aja vija ujti ka nda, ka qenë gruja ime me dy vajzat. Gruja ime ka qenë i qëllume në kry, dërsa me nduhia ka pas plak në nënvesh të djath, një plak bukur të matë qenë e kështu pej copa vë granota, dhe e kum kontrolu fillimisht me nduhien, dhe më vazhin që kanë qenë mrapa, pastaj e kum ngrit bile kam fotografi, edhe më avon herën e dytë kër ngrit e kontrolu e shoqen, dhe posa e levizi trupin e shoqes, dituria vajza 6 jashtë, cila ka qenë para shoqes dhe aje me trupët vetën e kishtë të mbulu vajzën një farforme, dhe aje i hop pak sytë, të në tënë mi hop sytë dhe e vërtetej që në zhjallë, e marë vozën, i jikë jetë rruba, e pastroj, vozëa këndërmënte nga pa pasërtia e era ato që kishë ndodhë dikun rrëth 1.30 ure, 1.38 ure, dhe mëhon vetëmi që kanë jetë në të kushte, nga rosti. E marë në qëjtë bashkimi cili posa e këna po kufumën e më tërësovë, një farëforme vishë paka shumë e ka hupën dhe dikun vetë dijen dhe ullën një cunë nga tu, edhe këmë lënë bashkimit në prahën, një cili edhe nuk dënë të me morë dhe frigoj, këtë dënë të me ikë nga venin gjarës, ka që një rivisht 20 vjeqarë. Diturin ja ke lënë prahën? Po, ja këmë lënë prahën bashkimit dhe këmë vazhdu, mas që që stem, e këmë gjetën edhe që në hajrizit, edhe dy që këtë hajrizit dënjetën edhe gëntionën, cilat kanë qenë pëtë njëta, qëllune me granata dores. Unë e këmë spjegu disa herë nga këtu kufuma, që kanë qenë këtë vendxarje 16 gjësejt, Mizja Fazli ka qenë i djegun nga zemi, Mizja Ali ka qenë i prejnë me orën thëtë me thikë, basi 50 ashtu ka qenë ju nga granatimi, po ka qenë i mytën në tendë. Nga përsisë. Dëshimi e më shumë me drëj, dhe më i kanë rronë kukë, ndërsa tjertë antarët familjes në kontë gjithë të ekzekutun me granata dërës. Unë dhe në vitin 2007, i këmë rujtën në vend gjarës dy vegë të granata dërës, cilat i këmë gjithë dhe me disa shkopin drunit i këmë pas dhe më rujtën në vend gjarës, asë me dërës i këmë prekë. Dëshmi. Si dëshmi në vitin 2007 ka ardhën një kip i Tribunalit Hagës e Tuzës. I kanë marrë. Edhe i kanë marrën që asë s'ka levizë kur gjopë e ty në asë me sa që ka përfundu aje. Dëmë honë një intervjisë e imja edhe i kanë marrë shtë dëshmi. I përmëra këtu e 16 kufuma për të këthy një rosti njëtën ku, njëtën dit, ku familja e Basit Habib, Habib Deliu, me vla edhe me dy qikat e vla që ekzekutuhen në onën tjetër të lagjës. Aja është një ngjarje paka shumë ndome me këto, ata më romje në kanë bon tërstenik, kanë hongër dorë tërstenik, dhe pasi kanë hongër dorë kanë tentu më orën në lagjë, ku kanë lo një hall edhe vla në Hyseni, 50 vjeqar ka qenë me të meta fizike, dhe s'ka mujtë me levizë, kështu që në ale e hala, e cila ka si ndikun më bëshë në 9 vjeqare, Hyseni,
edhe Floria Shëqajsenit në një grup të improvizuar si bunker, dikun rreth 500 metra larg për shtëpije. Dhe pasi Abeb e ka marrën dy vajzat e vllavt, djalin e vllavt mentorin cili sot do gjallë fatbarsisht, dhe kanë tentu me ardhën edhe shushën e vetë edhe me ardhën me hynë lagë. Po sa vinë pikrisht ku kemë sot vorezat e martirve, në të të krysh hasin forësat serbe, dhe Hysenin e ekzekutuin nga fërsia, basin Habib e kanë ekzekutue me armë ftafta, edhe dy vajzat me ndu, Mihania edhe Gentiona ekzekutuhen në njërat ma mizure, dykon rrët 100 metra i morni i tërhjekin zvarë dhe i ekzekutuin atje. E di që është e vështirë, po mos të mbesim bashkë tek dituria, ta që e lenë në dorë kushërinit të 20 vjeqarë, si ishte jetoja e disa javë pas, ku shë kujdes për diturinë, ku e qove? Une posa e zonjë diturinë, në ato momente familjes tim i mungonin edhe 4 fëmi. Dhe më honë në mesin në kufumov, nuk e gjojnë shadjolin të Malbertin, edhe 8 fëmi në nënverit, vlatim i silishtin, Sloveni, Besnikun, 5 vjeqarë, Liridorin 3 vjeqare dhe Alindin 1 vjeqare. Dhe më thonë edhe 4 fëmijë më ngërshën. Edhe unë shkoj të bashkimi e marë vajzën, e marë në më para dush, i dhomë sa që umështë, i të rukëfjellët vajza, dhe me bashkimin dikun rrët një orë, ato në përpyllë kemi kërku këta 4 fëmijë, mësë për mujë me gjithë dikun, o të gjallë këna thirë, edhe me zonë të lartë, edhe dikur kemi vendusë, bënd të shi, si shtojmë neshtë, si gjemë, shtu pandër prej. Edhe dikur kemi vendosin me bashkimin, që të pakten me diturin me shku të shukët në lasën së rëmcaku, edhe mi të regu për një gjarën, edhe mi shku diturin dikur. Edhe kemi marrë ato të tim, këna ato dikumon 40 minuta, 50, në 71 orë në të kushte. Edhe fillim eshtë diturin e kumë la në përkujdese të Rahime Hajdarajt, Lendite, Sufit, Hamide, Zemojnajt, edhe ushtare kanë qenë, edhe ka qenë një Leonora, që më jemi nuk ja di ka qenë vajzë nga Prishtina, po ka shërbjute në ato, në më këtu 4 vajzë e në kujdesen për 3 ditë resht për diturien. Ndërson me shukët e mi, me Isë Zemojnë e Afrim Hysenin e me një grupë ma shukës ka ishëm ato, këna marrë rukëtimin drejt venit të nxarjes. Dhe... Në kërkem... Të 4 fëmijëve, edhe me menu për vërrim e këtë gjona tjera. Edhe gjatë rrugëtimit me neve ka ardhën edhe Murat Musliv, i cili i ka fotografu gjithë në vend gjarje, dhe unë ku morë një inisiativë dhe ku më thonë që me fillu për hapjet vërrejzave. Ka qenë Afrim Hysenia i që ka thonë më smogut një vërrusën se kishtë qenë ma mirë për Kosovën se këta e veqin dhe dhekon, su kërë këtu të ishte bota këtë një gjarje, dhe në i di me afrimin e me pletu shtarë tirë që kanë qenë, i në morën në veqin mësë me vërrusë, po me rujtë kufumër të natë gjendje, dëtyrën për rujtën e kufumër dhe të perimetrit të sigurisë, e ka morën në organizimin Abdullah Hajdare, një ushtarë i fshatit, i cili ka organizu dikon rrët 20 ushtarë, mu i mi hinë hakt në kuj 20 a 22 a atë numër nuk e di sakt, dhe me ata ushtarë i ka qitë pikat ndryshme, dhe i kanë rujtë kufumat dikon për 48 orë, dhe risojnë orë mediat, i kanë incizu, mediat edhe të shkrune, po edhe kamerë ka posë angleze, i në ordën në vëzhgusë ndërkëmtarë, nuk di që tërkaj, a e emisioni i vëzhgusën në tërkëmtarë, ko qenë për drejtat njëri këtu në fushë Kosovë, dikun. Po, që Human Rights Watch në dështë? Po, ata. Ka qenë Fed Abraham, sekretoj për drejtat njëri vëtë. Po. Me ta, edhe dy tjerë kanë qenë. Kështu që aja ditë ka përfundu ashtë. Fotografimi pra qenë ka bërë aty, Paul Lëviz Kufumat. Po, me, Paul Lëviz Kufumat. Që më ndë janë argumentu edhe në libër në Afrim Hysenajt, po edhe në mediat shkruar elektroniket jashtë. Edhe fotografime, edhe incizime me kamerë ka posë. Pra kishtë edhe vëzhgusë ndërkomtar, a ju kujtohë si e cilësun ata atë nxarje makabre?
Ose a keni lexuar më vonë çka shkru, sa ka arritë ndërkombëtarizohet masakra e familjes Deliu? Fred Abrahamzi ka qenë kryetari i Këshillit për Drejtat e Njerit nivel të botës. Po. Edhe ai kishte qëndruar një kohë gjatë në Shqipëri dhe dinte nga pak shqip, jo shumë. Mund kujtohet më shumë ti Fredi, se unë ma vonë tani më shëshnu me ta im, më karo më taku shumë herë, ku gjithë dhëtë në fjallë ka thonë shumë keqë, shumë keqë, shumë keqë, edhe s'ka full në një gjuhë tjetë, dhe mon gjuhë angleze. Ka qenë një në halë shumë, që afrimi që shtot ma vonë që ka po, që aj ka qenë në Amerikan, aj thot qatë gjithë ku, së ka fu po, një farfurë më konë gjithë mund ofër, Fred Abrahamsit, edhe Fred Abrahamsi më ka morë shumë pytje, më në gjuhë në Shqipe. E këna përdur një përkëthys të fshatit, se s'kan pos përkëthys, i cili ka jetu 2 vjetë në Gjermoni, si punëtorë krahu, e ka ditë gjuhën. Po, jetu Hasanaj, i cili ka ditë shumë pak gjuhën gjermonishte. Edhe, a i në gjuhë gjermonishte, më në pak a shumë me komuniku me ta dhe më ju spiku për nxarjen, për rrethin, që kërku në ofër në kohë banur sërbë tjerë, po është krejt etnikisht dhe në shqiptar. Edhe e di që i të lojnë a ka thonë, po thonë që nesër edhe në shpit valë kanë me shku këto fotografi, dhe ma për këtim i e të lojnë që konë, unë në kuptu gjuhën anglese, edhe vërtet e ka qenë që me të vërtet nesërit veç fotografi e Valmir Deliu të konë mre në shpit valë. Dihet pra e that dhe dihen për masa që ka ndodhë në këtë familjen e juaj, në këtë gjenocid, në këtë masakër. A keni arritur të keni ndonjë kujtim që eruni si relikt prej familjarëve, sepse shtëpia t'i ndjek, familja ka qenë male strehume? Po, fillimisht unë tregova ku morë orën nga dorët e djalit. Fatkeqësisht në vitin 99 gjatë luftimeve, orën e ku mbajtën kerr, edhe më ka dik edhe ura edhe kirri. Kështu që unë e këmë ble një urë, të në gjajshme me ta dhe rrujë si kujtim, po në realitet ato nuk e kam. Kam kujtimet nonës, nona ime është martu në vitin 1958, dhe si poj që i kanë punu në atë ku, e ka punu veshën komtare, qëllë e rrujë edhe zëhët edhe kam. E kam sejnë e djallit që ja këmë punu unë, dhe u vëzit me to se ka qëtë 10 vjeqarë. Kam një tërfurk djallit që ja ku maru kruar me lujt me neve që këna të buhë shqim për kofsh, barin son në këtu, bili edhe sajnë edhe tërfurk një kam një ekspozit të më Prishtinë, që është e ekspozita për të minë e vranë, dhe më për me gjësajnë dhe të minë e vranë. Kam disa rruba familjarëve tjerë, jo shumë, po kam rruba si kujti. Sigurisht. Për kundër kësa jo e keni vazhdu jetën, keni kriju familje, punëni, gjithherë duke i kujtuar këta dhe nësa e tyne ne e gëzojmë tjerin sot? Une, kum kriju familje... Sa ka qenë e vështirë të bëni një hap të tjilë? Kërë ka një riv, një ideal, një cilë, një qëllim, gjithmonë arrinë. Unë nuk mujë më konë ma detarë se tjertë, po mujë me thonë lirështë që më konë ma paka detarë se shukët e mi. Edhe ideali për atë dhe, më usha ime që këmë qenë më ushtë pjekën. Këshër by në luftë. Po, më kanë bon me kuptu që pas gjak liri s'ka, po edhe jetën e rëbrinë në kështë jetë. Sigurë. Une, gjatë një rëfimit tim në për Evropë, atë fjallin për frëndimtarë në për teatrë, a këmë përdur, jetën e rëbri është me vështira dhe me ashpër se vetë vdekja. Të lumët. Na kem të i vdekën për zgjalli. Ne më në tasaj... A tu e ke gjithë forcën? E këmë gjithë forcën. Sigurisht. E këmë gjithë forcën të shukë tjerë. Se s'ke qenë i vetëmi. Se s'këmë qenë i vetëmi. E këmë gjithë në gushlimin të njerë që i këmë posë ofër. Une mujë me thonjë më shumë krenarë se fshatë im nësë një moment nuk më kalon më njën vetën. Që në ashtë adikush kishë me posë lakmi. Se une me së gujtë i shakonjë vetë mund gjithë të vujtje
nashta zdo kisha mujtë se da së marë më rëfy këtu. Sigurisht. Po fshati ka qenë një fshat shumë unik, shumë unifikun, i ka dhonë shumë luftes, 14 dëshmur, pikrisht me 26 shtator 98, dhe më ditën, kur ka ndohë masakra, në fshatin të imi nëra 3 dëshmur, mësësi vesel, me dy nëzonsët e vetë, Demak. Me vesel Demakën, me Valdetin, Valdet Gjemolin dhe Afrim Hajdarën, ku për humbi që i kanë pësu furi sa sërbe i nërdën e helikopterit me të buku fuma. Gjithat këtu më kanë dhonë, ka pak furës, ka pak kuraj edhe ku më arritë me t'i kalu e të dhimë të mdhaj që i këmë pasë. A keni bëndë një padi për ushtrinë serbe, për paramilitarët serbë lidhur me këtë gjenocid që ka ndodhë në abri në familjen dhe liaj? Fatkesisht jo. Po dhije që dhe numri është shumë ima. Fatkesisht jo, arsëtimi është punis në pe vetë vetës. Unë më kanë morën në pytje dhe më kanë vetë për nxarje, për emra, adi, diska, edhe hetus tribunalit të kalëzua në 2007-ën. Po na këna qenë një region që në këna posën serbë ofër, edhe thjeshtë na së këna një të kërkën për serbe. Edhe vesh pëse di me emra serbe morë me shku një letër e me qumë me padit, ja pëse këmë një për të realizurit, më ka go shumë për pashëshme. Nuk kem posë dëshmi, në mo që këna pofë X-in apo Y-in edhe më drejtu, në mo X-i e Y-in ka mërë pjesë në këtë masakër. Pak dëshmi që ka e në konë, që i ndukë, fërë se serbe në interesu i kanë shly me ku. Kanë e në gotë. A tu ka qenën Gjafer Qure, një policë, kërë e bërënjes bashkëpunturi i fërës o serbe, i cili në momentin kërë u ekzekutu Basabib, Basabib i ka thonë Gjafer në urtonë në të zëutit. Po bas 4-5 dite fërës o serbe në kujdes dhe kanë ekzekutu ato edhe dy puntur të kecit. Në më kanë morë me shkun për cilë dhe për një defekt bëgjë në tension edhe kanë ekzekutu Gjaferin për me hupë gjurë. Po e kanë zekutu edhe dy punëtore tjerë që në shku për një mërë me tim një defekti. Kështu që në munges dëshmive, nuk kemë bon pa di, unë e këmë posin të kemë me këto Natasha Kandicin në 2005-ën, edhe Natasha Kandicin që shumë ka thonë atërës, i ka ronë në gjurëm që masakrën bëj familin dhe liu e ka kry një ekspedit e forcave të Kragujevcit, po umit me qaqë. Dëshmi ka, sepse janë fotografit konkrete, janë incizimet, po nuk ka dëshmi për forcat ku shë ka kry, po ushtria serbe pa diskutim, paramilitarët serbe pa diskutim. Po, për me padit, dikantit du të me posën se emrat konkret. Emrat konkret kanë për padit, dhe du të me posë dëshmi që konkret e ka po dikush ato ato. Urojmë që në të ardhmen ndodhë një gjë e tilë, shteti Kosovës dhe meqtë dërkomtarë të bëjnë një padi që e meritojnë me marë dënimin e meritum. A keni për fund të shtoni diçka bësa i merë, diçka që nuk e thamë për këtë intervjist? Gjitha tyni që kanë pësu dhe i vujnë pasojat të ledeshme, ju dhe japë kurajo që banë të furt, nuk kam diçka të tërsenit, i dëshërë gjithë publit tim, kumbi tim shëndet dhe lëmëturi. Falemderit shumë. Falemderit që ndatë kohën për të rëfyër një ngjarje mjaftë të rëndë që ju ka ndodhur juve familjarisht. Ne ju dëshirojmë shëndet, sukses e lëmëturi familjare. Falemderit të pyu shumë. Ishtë në klasësi që t'jam në redaksin e juj. Falemderit. Kam shumë respekt për këtë medium. Oshtë medium që përfaqëson luftën, në mburë me këtë medium, edhe pse nështë nuk jemë gjendë me një mu kur kur gjo, po bili... Kjo është ndihme, se ardhë me shpalosë një... Kur përmenet këtë medium, neve në kujtuat zoni i profesorit në Sretplona, në kujtuat në këtë në gjarit asoj kuhe, kështu që e admirujmë nështë pak ma veçanë se tjerat. Falemderit për konsideratën. Ska përsi. Të respektuar shikues të televizionit djeli dhe ju dëgjues të Radios Kosova e Lirë, ishim në një bashkëbisedim me zotrion Imer Deliu për të ndarë një ngjarje të dhimbshme
për masakrën Delijaj që ka ndodhur në abri të e për me faleminderit.